çon ti në ato ujra, mo Jozi, më çon ti, t'i them ato. Po Sepse kam ngrënë, o zemër, kam ngrënë, kam ngrënë, kam ngrënë, kam ngrënë, kam ngrënë, kam ngrënë, pastaj do pëlcas, kur ti nuk ma var që 3 ditë, e kupton? Po nga sjellja jote, zemër, se ja si ishim sot, për shembull. Nga kush ishim sot? Nga mua ishim, do ta dish nga mua. Kur një, Se ke qenë pari kritika. Ke qenë pari kritika. Ke qenë pari kritika. U zgjova unë i pari. Ti kështu, ti ashtu, ti kështu. Po ça më zemër, ça? Që më solli bananë aty e më the hajde. Ja, të zgjova në mëngjes. Edhe unë erdha këtu tani. Dhe ti e di shumë mirë. Ti ike. E unë erdha këtu. Më thirrën. O zemër, unë po të them me zor pres, me zor pres. Po jemi këtu, o zemër. Po pra, po ashtu thuj, po, po nuk, a të të tregoj po të them. Hajde ta tregoj, ti s'po ma tregon, ti s'më plotëson, o zemër. Për një 2 javë. Unë i ndihem i jo, paplotësuar nga ti. Për 2 javë fiks, maksimumi, maksimumi fare 2 javë fiks, unë e ti jemi në mes të Tiranës. Faleminderit shumë. E di? Jemi në mes të Tiranës. Do na shikojnë, thonë, imagjino këta se si ishin para 10 ditësh. Është turp, për mua është turp. Edhe sidomos, po të them, kam ngrënë shumë, sepse unë e kam... Për turp, po shumë e vërtetë, do të them, për ty është turp, e vërtetë është. Për mua turp. Që po bën. Për mua është turp, që unë të vi të të lypi ty gjëra. Jo, s'ka nevojë më lyp gjëra. Unë... Ja. Lori, unë të thash dhe mbrëm, Lori...